çfarë ekspertize ofrojnë tre sekserët e Edi Ramës, Mërtiri, Zoto dhe Blushi? 2. Për çfarë ka fotoruar mbi 1 milion euro kjo guacka e M Capital në Bullgari, kompaninë e inceneratorit Tiranës që po grabit miliona euro tjera, por incinerator nuk ka? 3. Lefter Koka është në burg për fatura fiktive prej 9 muajsh. Pse ky standard i dyfisht? 4. Po faturat mbi 1 milion euro shet Edi Ramës, të tre sekserve të Edi Ramës, a janë fatura reale apo fatura fiktive? 5. A janë Rama, Agaqja, Metaj, Veliaj për mbi ligjin që spak nuk guxon të veprojnë ndaj tyre edhe kur A. kryet procedura antiligjore në kundërshtim me shkresën e Agjencisë për Prokurime Publike, B. tallen mekinse 9 procedura brenda ditës, C. shkelin strategji dhe ligje për të grabitur miliona euro pa tender dhe pa specifikime teknike, D. qojnë parat në guacka për të rishfetuar zyrtar dhe media, E. marrë 29 euro për ton mbetjesh ndonë se nuk e ekziston inceneratori. Koka e Lefterit nuk është koka e Ram Defterit. Koka është Rama, Ahmetaj, Agaqi, Velije dhe sekserët e tyre janë qartë, Mërtiri, Zoto, Gugallja dhe Blushi.